Po, zotit Dogjani. Faleminderit e nderuar zonja kryetare. Në seancën e kaluar kam kërkuar që Kuvendi i Shqipërisë të dalë me një qëndrim për sa i përket situatës në Kosovë, dhunës ushtruar nga grupet paramilitare dhe grupet organizuar kriminale ndaj KFOR-it, policisë Kosovës dhe qytetarët Kosovës. Sot situata ka agravuar më tej. Forcat speciale të Serbisë janë futur në territorin. Edhe kjo nuk është procedurë, ju lutem. E bët kërkesën tuaj, tash këto janë komente të tepërta. Vijoj me fjalën. Fjala për ju, zoti Noka, 5 minuta në dispozicion. Fjala për ju, zoti Noka. Mos ngrini zërin pa çfarë kemo, çfarë ke? Qetso mo zotri, qetso. Qetso se je në kuvendin e Shqipërisë. Qetso. Jo, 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 ka për procedurë. Po flas gjendja e Kosovës. Jeni si kuvendin e Kosovës. Dakor. Po, e dhat mendimin tuaj. Shkoni në vend, do ja fjalën në vend. Do shkoni në vend. Kemi filluar diskutimet për... Mirë, keni një minutë kohë për të përfunduar. Jo, jo, një minutë sepse morët nga koha juaj. Një minutë kohë për të përfunduar. Një minutë kohë për të përfunduar. Atëherë, edhe njëherë, unë kam kërkuar në seancën e kaluar që Kuvendi të marrë një qëndrim. Situata ka agravuar, forcat speciale serbe janë futur në Kosovë dhe kanë marrë tre policë. Kemi kryeministri e Shqipërisë, i cili sillet sekretari i OKB-s dhe nuk vjen këtu të jap informacion. Çfarë platforme ju ka dërguar francezëve, gjermanëve për vëllezërit tanë Kosovë? Pra ne kërkoj të mlidhet komisioni për politikat e jashtme, se ju më thot vetë dakord. Në fund kësaj seance dalim me qëndrim dhe të dëlojmë sulmet e Serbisë ndaj policëve të Kosovës. Kjo është ajo që kam kërkuar dhe mos më thuin dakord, po mbledh komisionin e jashtëm, flasim kudo në zë, por nuk ka dalë akoma Kuvendi i Shqipërisë me qëndrim dhe duhet dalim patjetër në fund të kësaj seance. Faleminderit. Zoti Noka, fjala për ju, 5 minuta në dispozicion. Zonjë.